Për tja mundësia një si nga vlora hapje në degve në rang vendi, kjo me një domethënje të rëndësishme pasi themeluesi dhe kryetari kësaj force politike Agron Shehaj është nga vlora. Bashkë themeluesi mundësis Erald Kapri gjatë një interviset të dhëmë për televizionin Gjesh Plusi Vlora, thot se prishmërit në vlori janë të mëdha për zgjedhjet e arshme, pasi njerëzit tek mundësia shikojnë shpresën. Një si nga vlora hapja e zyrës dhe e degës të parë, jo dhe pa qëllim, sepse këtu ka nisur dhe jetën politike kryetari Agron Shehaj, dhe sigurisht përqëmërit tona në Vlorë janë te për të mëdha, për zgjedhjet e ardhshme. Dhe si që shikoni dhe sot që kjo zyrë e vogël është plot me vlonjat, dhe arsyeja është e thjeshtë sepse tek partia mundësia shikojnë të vetmi shans për të ndryshuar me ramën në pushtet, po bëhet gjithë një me vështirë, por njështë e kanë kuptuar një gjë, që për të mundur ramën, duhet kontrast i ramës, na duhet një qeverisje pa korruptuar, na duhet një kryeministër i pa korruptuar, na duhet njërës të pakapur, njërës të ndeshëm, dhe sigurisht të djathë të vërtet të cilët besojnë se i duhet Shqipëri si model tjetër. Dhe me parti mundësia ne kemi shansin për ta treguar të gjë, dhe dita ditës po e vërtetojmë, si shikojmë edhe në Vlorë, por edhe në gjitha qytetet e tjera në Shqipëri. Koordinatori i Partisë Mundësia në qarkun e Vlorës Klodian Gjyeri theksoi se kryefjala e objektivit të kësaj partie në themel ka një qeveri të pakorruptuar dhe një kryeministër të pakorruptuar për begatin e shoqërisë dhe politikës. Burin e themelit, devizën dhe fjalën kyç, kryefjalën e objektivit ton dhe sloganit ton. Në thelb ka një qeveri të pakorruptuar dhe një kryeministër të pakorruptuar. Është shumë e rëndësishme të kuptohet që një qeveri e pakorruptuar dhe një kryeministri pakorruptuar sjellin begatin dhe nuk sjellin shkërmoqen e jo vetëm politikës, por gjithë shoqërisë. Korrupsioni sot për sot është kanceri gjithë shoqërisë, jo vetëm i politikës. Kështu që ne këtë duhet ta kuptojmë mirë dhe pikërisht këtë partia Mundësia e ka kyçin e saj dhe kryefjalën e saj. Një qeveri e pakorruptuar dhe një kryeministri pakorruptuar. Të pranishmit në ceremoninë e çeljes së degës së Partisë Mundësia në Vlorë, theksojnë se kanë besim tek pasërtia e figurës së Agron Shehajt për ta çuar përpara dhe drejt suksesit këtë parti të re politike. Baza që kjo parti do të eci është personi që duhet heqi. Është personi që duhet heqi. Ky ka bazë luftën kundër korrupsionit. Derisa është lufta kundër korrupsionit numër 1 sot në këtë ditë do të thotë që partia e këtij do heci. Se sot është kulmi i korrupsionit, është shpërndar në mënyrë katastrofike. Pasërtia e këtij si figurë, si njeri, do bëj çmos. Që ky të heci. Se sot janë mbytur të gjithë, sot janë mbytur të gjitha partitë. Një lëvizje e tillë Shqipërisë ka munguar prej shumë vitesh. Mos të them 80 vitesh më përpara, apo të paktën këto 34 vjet i ka munguar. Sot populli shqiptar ka në duart e veta një lëvizje e cila fillon me themele të pastra dhe të betonuar ata më ashtu siç duhet me gjakun e rinis dhe me ata njerëz që vërtet duan lirin dhe duan demokracinë në Shqipëri.